Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, po ndiqni lajmet në televizionin kombëtar Klan Plus. Njemi fillimisht me titujt kryesor. Shqipëria renditet e para në rajon përsa i përket prokurimit publik, të ftuarit e radhës, kryeministit Rama në podcastin e ti ishin drejtues të kësaj agjencia ju kërkoi që të konsolidohet ky nivel suksesi. Guvernatori Bankës Qendrore Gent Seko thotë se vendi ynë ka fituar luftën me inflacionin pas takimeve me FMN-n dhe Bankën Botërore në Washington. Seko tha se u vlerësua puna për ndërtimin e sistemin evropian të pagesave. Moti i ngroti vjeshtës ka bërë që qytetarët i drejtohen Bregdetit, plazhi i Shëngjinit është zgjedhur nga vizitorë të ndryshëm ku më besnikët mbeten ata që vijnë nga Kosova. Presidentja e Komisionit Evropian von der Leyen deklaroi se Kosovës i duhet ende punë për heqjen e sanksioneve. Këtë qëndrim zyrtarja e lartë e mbajti në konferencën për shtyp me presidentin Osmani në Prishtinë. Vjen më gjithësisht me lajmet. Shqipëria renditet e para në rajon përsa i përket prokurimit publik. Të ftuarit e radhës së kryeministrit Rama në podcastin e tij ishin drejtues të kësaj agjencie. Kreu i qeverisë kërkoi që të konsolidohet ky nivel suksese. Progresi i bërë në fushën e prokurimeve publike afron Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian. Në podcastin flasim, kryeministri Rama kishte të ftuar drejtuesen e agjencisë së prokurimit publik, Reida Kashta, dhe drejtorin e Komisionit të Prokurimit Publik, Jonajd Myzyri. Duke i referuar raportit e ekspertve, kreu i qeverisë bëri publik lajmin se Shqipëria renditet e para në rajon përsa i përket standardeve të prokurimeve. Shqipëria konsiderohet me një nivel të lartë për afrimi, dhe është një nga pak fushat ku ne konsiderohet me një nivel të lartë për afrimi. Që do të thotë, me një nivel të lartë performanse në fushën e prokurimit publik. Dhe çfarë do të thotë që në fushën e prokurimit publik, raporti i Sigmas për Ballkanin Perëndimor e klasifikon Shqipërinë në vendin e parë dhe me një diferencë, me thënë të drejtën, prej 10 pikësh nga vendi i dytë, që është Malizi, mos gabojmë, e pastaj me radhë. Kryeministri Rama kërkoi që të konsolidohet niveli i këtij procesi. Për gjithë ata që flasin për korrupsion, për ky vend zbëhet, për këtu gjithë vjedhjen e tjerë, në krye të vendeve të rajonit, përsa i përket standardeve të prokurimit publik. Po ashtu duhet ta përsëris që Shqipëria në procesin e negociatave përsa i përket prokurimit publik nuk ka piketa të ndërmjetme. Pra, progresi i bërë në këtë fushë konsiderohet një progres që e parafron Shqipërinë në mënyrë të besueshme me Bashkimin Evropian si një shtet i Bashkimit Evropian dhe në këtë proces të mëtejshëm kërkohet konsolidim i këti niveli, që konsiderohet një nivel i kënaqshëm, po themi, në këtë fazë. Drejtoresha e Agjencisë së Prokurimit Publik shpjegoi arritje duke theksuar se kuadri ligjor është përmbushur pa u hapur ende procesi me Bashkimin Evropian. Ky vlerësim bëhet duke pasur referencë parashikimet e direktivës së Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim konsiderohemi në nivelet më të larta krahasuar Malizi, por duhet kujtojmë që Malizi ka 10 vjet që ka hapur kapitullin 5. Pra e ka hapur në 2014 dhe jemi në 2024 dhe janë ende në të njëjtin stat në cilin ne jemi tani. Pra ne kemi bërë këto detyra pa e hapur ende këtë proces. Nga ana tjetër, ajo që vlerësohet është kuadri administrativ, kuadri institucional. Dhe ne kemi kuadri institucional që vjen në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian dhe sigurisht me disa nga vendet e Ballkanit jemi edhe më mirë. Drejtori i Komisionit të Prokurimit Publik, Jonajd Myzyri, theksoi se nga 10 indikator të analizuar, Komisioni ka marrë 90 pikë nga 100 të mundshme, përsa i përket cilësisë së vendimarrjes, ka marrë pikët maksimale. Në vitin 2023, vetëm 4.5% e vendimeve të këtij komisioni u ankimua në gjykatë, kundrejt 9.8% që ka qenë në vitin 2020.
pak do të krye ekspertimin audioregjistrimit të 21 janarit që u depozitua nga gazetari Artan Hoxha, do të verifikohet vërtetësia dhe zërat. Plan News ka mësuar se nëse nuk përfitohen dot këto të dhëna, audiopërgjimi mund të dërgohet jashtë vendit për ekspertizë. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pasi ka administruar audioregjistrimin e komunikimeve të gardës gjatë protestës së 21 janarit 2011 e ka dërguar atë për ekspertim. Do të jetë laboratori SPAK-i ai i cili do të provojë vërtetësinë e këtij regjistrimi të depozituar nga gazetari Artan Hoxha. Në bazë të rezultateve që do dalin nga akte ekspertimi, SPAK mund të kërkojë edhe krahasim të mostrave të zërit me punonjësit e gardës që kanë qenë ditën e protestës në shërbim, në mënyrë që të provojë se cili prej tyre ka dhënë urdhrin për të hapur zjarrin në dëtim të protestuesve. Po ashtu, ata do të kërkojnë që të provojnë nëse në materialin prej 36 minutash ka edhe zërat e personave të tjerë. Sipas mërmbajtjes së bisedave, komunikimet kanë të bëjnë me kohën kur efektivët kanë qelluar mbi protestuesit. Burime nga SPAK bëjnë dije se nëse nga ana ekspertëve tan nuk do arrijnë të përftohen të dhënat e mjaftueshme për identifikim, audioregjistrimi do të dërgohet jashtë vendit. Pas rihapjes së gjyqtisë, SPAK kërkuar marrjen e të gjitha provave dhe fashikujve hetimor të krijuar në gjithë këto vite. Po ashtu kanë nisur të marrë deklarimet e personave që dyshohet se kanë dieni për atë se çfarë ka ndodhur në protestën e 21 janarit. Mes tyre janë ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ysni Burga si dhe ish dëvendës drejtori Agron Kuliçaj. Pas marrjes në pyetje nga SPAK, të dy ata u shprehen për mediat se kanë zbatuar vetëm ligjin dhe se në atë protest punonjësit e policisë u përballën me dhunë dhe nuk reaguan. Gjatë protestës humbën jetën 4 persona dhe u plagosën disa të tjerë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko thotë se vendi ynë ka fituar luftën me inflacionin që pësoi rritje të ndjeshme pas konfliktit në Ukrainë. Pas takimeve me FMN-n dhe Bankën Botërore në Washington, Seko deklaroi se u vlerësua puna për anëtarësimin në sistemin evropian të pagesave SEPA. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko mori pjesë në mbledhjet vjetore të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të grupit të Bankës Botërore të zhvilluara në Washington. Ai njohë përfaqësuesit e këtyre institucioneve me zhvillimet ekonomike dhe perspektivat e progresit të mëtejshëm të vendit. Seko u shpreh se ashtu si vendet e tjera, edhe Shqipëria u prek nga goditjet e pafavorshme ekonomike globale dhe inflacioni i lartë, por tashmë ai është në nivele më të ulta. Shqipëria e ka fituar luftën kundër inflacionit. Inflacioni është në nivelet e tij më të ulta që prej fillimit të luftës në Ukrainë. Kjo është rezultat i politikës monetare të ndjekur nga Banka e Shqipërisë, si dhe i presioneve inflacioniste që kanë ardhur nga mbiçmimi i kursit të këmbimit. Përfaqësuesit e FMN-s dhe Bankës Botërore përgëzuan Shqipërinë për progresin e bërë në drejtim të zhvillimit ekonomik dhe veçanërisht për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë. Ata gjithashtu u ndalën në vlerësimin e përmirësuar nga agjencia prestigjioze ndërkombëtare e vlerësimit Moody's, e cila e rishikoi me rritje ekonomisë shqiptare. Mbështetja e sipërmarrësve dhe transformimi i ekosistemeve të startupeve ishin në qendër të një aktiviteti të organizuar në Tiranë. Kryebashkiaku Veliaj theksoi se liria për të krijuar dhe guxuar është themeli i suksesit. Kryeqyteti ka mirëpritur eventin Tirana/D, i pari i këtij lloji në Shqipëri që synon të mbështesë themeluesit dhe të transformojë ekosistemin e startupeve. Ky aktivitet sjell në qendër të vëmendjes inovacionin dhe ndërlidhje sipërmarrjen shqiptare me Ballkanin, diasporën, Evropën dhe vendet nordike. I pranishëm në këtë organizim te Kish Piramida, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj theksoi rëndësinë që ka orientimi i të rinjve drejt sipërmarrjes. Një nga gjërat e tjera që më ka shqetësuar është si ka mundësi që kur bëhet një sondazh me trind finlandez, me trind estonez, me trind izraelit, 70-80% e tyre thonë kur të rritem do të bëhem sipërmarrës. Ndërkohë, sondazhet tona janë akoma 70-80%, kur të rritëm duhet punojnë 7. Sepse kërkojmë një rrogë, nuk kërkojmë që të zhvillohemi. Kërkojmë një komfort, nuk kërkojmë rrezik. Kërkojmë një siguri, nuk kërkojmë një sfidë. Ndërsa Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Goçe shprehu mbështetjen për të çuar më tej këto projekte. Ne duam që të punojmë për shumë tepër se kaq, edhe duam që të krijojmë një treg ku të gjenerohet një vlerë dhe një fitim i cili të jetë shumë i rëndësishëm për shoqërinë. Kjo është Shqipëria si gjithë Europa. Bota jonë po ndryshon me shpejtësi të jashtëzakonshme dhe ne do të bëhemi gati para për këtë të nesërme e cila po bëhet shumë shpejt e tashmë. Në Tiranë startupet shqiptare patë mundësi të prezantohen para një jurie ndërkombëtare duke marrë vlerësime profesionale, duke zgjeruar horizontin e tyre në tregjet globale.
Nga veriu në jug, Shqipëria po vizituat nga turistët e huaj edhe gjatë periudhës së vjeshtës. Ekspertët e turizmit thonë se preferohet për natyrën, historinë, kulinarinë, por edhe për çmimet e ulta. Flukse turistike vijojnë të jenë të larta dhe gjatë vjeshtës në vëndin tonë. Historia, kultura, tradita, por dhe kulinaria janë vetëm disa nga arsyet se përse të huajt po zgjedhin Shqipërinë edhe gjatë kësaj periudhe. Mjafton të qëndrosh disa minuta pranë sheshit Skënderbej në kryeqytet dhe mund të shohësh turistë shumë të cilët ndalesën e parë e kanë tek ky shesh i rëndësishëm. Përveç Tiranës, ekspertët e turizmit të rendisin disa nga zonat më të frekuentuara nga të huajt, siç janë Razma, Voskopoja, Thethi, Lezhë e mjaft destinacionet e tjera. Në këtë periudhë, destinacionet më kryesore të cilat viziton më tepër janë dy që mbeten gjatë kohës on top që i quajmë, që është Razma 1 dhe Voskopoja. Duke shtuar edhe një pjesë mirë të destinacioneve tjera, që është shumë pjesa e Luginës Valbonës, apo Thethi që është hyrë në këtë kohë të fundit ndër trendet më interesante, kemi edhe shumë bujtina, të cilat janë ndër këto, është për shembull edhe pjesa Mrizit Zanave që frekuentohet shpesh afër Lezhës, edhe pjesa Malit të Morrit Berat, edhe Gjirokastra. Polakët janë më besnikët sa i përket vizitave në Shqipëri, por ekspertët shprehen se është shtuar ndjeshëm interesi gjermanëve për Shqipërinë. Janë rritur një pjesë e mirë polakëve kryesisht dhe gjermanët, cilët po zëvendësojnë, deri vjet ishte pjesa më e madhe e grupeve që vijnë nga Polonia, ndërsa si vjet janë gjermanët që po dominojnë, edhe po kërkojnë ato hapësira e tyre për shkak edhe të kulturës, duke ardhur nga një kulturë e lartë, siç janë visigotët, cilët ishin eksploruesit e parë në Europë sa i përket pjesës apo terrenit malor. Çmimet konkurruese dhe traditat e vendit ton shtojnë gjithnjë më shumë interesin e të huajve sipas ekspertëve për vendin e shqiponjave. Pjesa që mi është ajo që më tepër i bën ata kryeshtar, edhe pjesa historike e cila, duke qenë se Shqipëria do ta dini është një vend i vogël, por do vend më të vjetra të Evropës, edhe kanë shumë kuriozitet për të njohur një pjesë më të historisë, sidomos edhe periudhën e komunizmit, e cila është një periudhë shumë e panjohur për një pjesë mirë të huajve. Jo vetëm pjesa kulturore, por edhe pjesa artistike, sidomos ato elemente të veçantë që kemi, pjesa e veshjeve të tjera, ato kanë më tepër kurreshtje, pjesë mirë ne guidave turistike mundohen t'i dërgojnë në për ato punisht e vogla që ne kemi, për shkak të se është një pjesë e traditës tonë, e cila kërkohet shpesh nga të huajt. Përgjatë periudhës janar-shtator të këtij viti janë regjistruar mbi 4.5 milion vizitorë në zonat e mbrojtura dhe mbi 1 milion vizitorë në sitet e kulturës. Për shkak të temperaturave të larta, këtë fundjavë në Shëngjin ka pasur pushues që edhe janë larë. Me besnikët mbeten ata nga Kosova, të cilët vlerësojnë kushtet që ofrohen në këtë bregdet. Pavarësisht se ndodhimi në fundjavën e fundit të tetorit, plazhi i Shëngjinit vijon të mirëpres vizitorë dhe pushues të shumë. Shumë prej tyre preferojnë të shijojnë natyren, plazhin dhe rrezet e ngrohta të diellit, e disa të tjerë të bëjnë një shëtitje buzëdetit. Këto ditë vjeshte janë të ngrohta me temperaturat larta dhe të përshtatshme për të qëndruar buzëdetit. Vizitorët thonë se kjo periudhë është e preferuar e tyre, pasi është qetë dhe nuk ka shumë zhurma. Më besnikët e plazhit të Shëngjinit mbeten shqiptarët e Kosovës, të cilët e zgjedhin disa herë këtë bregdet brenda vitit. Është koha e mirë, e qëndrueshme, që është pak ndoshta e çuditshme për këtë kohë të vitit. Mirë po, Shëngjin pothuajse çdo vit në këtë kohë është, po mendoj, kohë e mirë, e përshtatshme për të vizitu, për të pushu, për të relaksu e kështë të mëra. Shumë i bukur është Shëngjini, koha ka mbajtur tamam fix, tamam për plazh, tamam për moshën e tret, është fix. Kushtet i ka të gjitha? Ma qetë, ma mirë në këtë kohë është. Ska gurët mollë dhe pratu. Me ka keni ardhë për familje? Me familje, po. Të qëndroni? Të qëndrojmë, dhe një javdit. Plazhi i Shëngjinit është ndër më të frekuentuarit për gjatë vjes bregdetare në Lezhë, zgjidhet kryesisht për pastërtinë, kushtet e natyrës, por edhe kulinarinë. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, deklaroi se Kosovës i duhet ende punë për heqjen e sankcioneve. Këtë qëndrim zyrtar i lartë e mbajti në konferencën për shtyp me presidentin Osmani në Prishtinë.
Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë vizitës në Kosovë ka kërkuar që të punohet edhe më shumë që Bashkimi Evropian të heqë masat ndeshkuese që ka vendosur BE-ja ndaj Kosovës. Ajo ka mirëpritur hapjen e kufirit për qarkullimin e mallrave serbe në pikalimin kufitar në Merdare. It's very important that we work together hand in hand. Është shumë e rëndësishme të punojmë së bashku dhe ne kemi mirëpritur hapjen e kufirit dhe avancimin e përfaqësimit të Kosovës në CEFTA. Dhe pas kësaj duhet të punojmë për hapa të mëtejshëm në mënyrë që të arrijmë në një pikë ku mund të hiqen masat. Edhe kjo do të ndihmojë të binden shtetet anëtare, pasi siç e dini, të gjitha shtetet anëtare duhet të jenë dakord për çdo hap. Ne të dyja jemi të përkushtuara të hedhim hapat e nevojshëm për të arritur këto qëllime. Për mua është e rëndësishme që ta shohim Kosovën si partneren ton dhe ta bëjmë të mundur rrugën e Kosovës drejt BE-s. Ndërsa presidentja e Kosovës Vjosa Osmani pas takimit me von der Leyen ka thënë se masat e BE-s ndaj Kosovës janë të padrejta. Përveç së të padrejta, këto masa po dëmtojnë drejt për drejt qytetarët e Kosovës pa dallim, dhe kanë dëmtuar edhe vetë procesin e dialogut duke e bërë atë tërsisht të pabalancuar, të pabarabart dhe të pa kredibilitet. Von der Leyen përgëzoi Kosovën në punën që ka bërë në agjendën e reformave nga plani i rritjes i Bashkimit Evropian, duke thënë se deri para përfundimit të vitit Kosova do të përfitojë 60 milionë euro nga kjo paketë. Osmani tha se ky plan do të ketë ndikim në zhvillimin socio-ekonomik, në hapjen e vendeve të reja të punës, si dhe do të ndihmojë shtetin në rrugën drejt integrimit evropian. Zyrtarja e lartë evropiane tha se gjatë mandatit të dytë në krye të KE-s, zgjerimi i BE-s do të mbetet top prioriteti i saj, duke shfaqur dëshirën që në të ardhmen të 6 vendet e Ballkanit perëndimore morë të jenë pjesë e blokut evropian. Von der Leyen ka zhvilluar takim edhe me kryeministrin Albin Kurti. Zyrtarja e lartë evropiane qëndroi në Kosovë në kuadër të turneut të saj ballkanik që e ka nisur në Shqipëri më 23 tetor, ndërsa po e përfundon në Malë të Zi. Peshkopia priti edicionin e 30 të Odës Dibrane, kjo aktivitet bëri bashkë grupë artistësh nga Shqipëria dhe Trevat. Për dy ditë me radhë në qytetin e Peshkopis u zhvillua Oda Dibrane. Një festival i kthyer tradit që bën bashk artist ansamble nga të gjitha trevat shqiptare. Artistët performuan fillimisht në rrugët e qytetit e më pas mbajtën koncertin për para artdashësve. Ky është një vit jubilej i këtij organizimi që ka si qëllim promovimin e kulturës e traditën. Gjë e më rëndësishme është që në këtë festival kanë ardhur trupa, artistë, ansamble nga të gjitha trevat shqiptare. Nuk ka zonë në Shqipëri që nuk ka qenë pjesëmarrëse në këtë festival. Më të emocionuar për pjesëmarrjen janë artistët që vinë nga trevat shqiptare. Në nga Meqedonia e Veriut kemi ndërruar të marrim pjesë në Shqipërinë, në Republikën e Shqipërisë, po zakonisht kemi ndëgju vetëm për festivalet barkontar që ishte në Gjire 4 dhe i dyti festival fillojnë në Peshkopi dhe në mbes e pricim ditën sa më shpejt të marë të vim të marim pjesë të festival të mrekullushëm që do të rezot të. Po, unë të pak të 20 vjeti kam ndjekë gjithmon regullisht dhe kam pas fatit të shohë të shumë grupe dhe shumë asamble. Oda Dibrane ka nisur që në vitin 1994, fillimisht si një festival rapsodësh, e më pas formati saj u ndryshua, duke u kthyer në një festival mbarkombëtar. Ndoqët lajmet në televizionin kombëtar Klan Plus. Faleminderit për vëmendjen tuaj.